Dakle, dame i gospodo, sve selanim, dobrodošli na ovo, javnoj debati. Riječ je o debati koja je povodom popisa stanovništva, a koja se sprovodi u organizaciji Centra za politike i advokaciju. To je jedna nevladina organizacija koju će vam kasnije predstaviti Šćipe Pantina koja je pored mene. Ako što znate, okupili smo se zbog prezentacije procesa i načina sprovedbe popisa stanovništva, o kom će vam detaljnije malo više reći kasnije dr. Rešat Pejčinović, inače član komisije za popis stanovništva u općini Peć. Dakle, kao što znate, popis će se sprovesti od 1. aprila do 15. Riječ je stanovništva, materijalnih dobara, to je domaćinstva i stanova. Sad dajem riječ Šćipi Pantina koja će predstaviti organizaciju i nešto malo više reći o projektu koji se zove Zašto se popisivati. Falënderit, mu vjen keq se nuk flas mirë bosnjakisht, që më duhet me fol shqip. Nuk e di, a ka nevojë mandej, a ka dikush që nuk kupton. Nëse jo, është sa i ti na ndihmon apo krejt kuptojnë. Ona se ispričala zato što ne zna bosanski valjano. Ako razumijete na albanskom, onda ćemo pustiti da ona direktno priča. Ako ima potrebe da prevedem, ja ću to uraditi. Ok, onda pomorim da shkuptojnë. A tërë unë jëmë Shqipe Pantina, si që tha edhe Saiti, unë drejtoj qendrën për politika dhe avokim, do të mundohë me fol pak, sepse doktori do të fletë ma shumë pasi ajo është antar i Komisionit Komunal për Regjistrim, për naturisht dhe ne do të mundohëmi për atë sa ne kemi informacione dhe sa dim, me ju përgjith pyetjeve që ju mund t'i keni rreth procesit të regjistrimit, i cili si që përmendi Saiti, fillon nga data 1 deri me 15 prill, që ka do të thosë se brenda këtyre 2 javeve, do të bëhet regjistrimi i ekonomive familjare, banesave dhe individve në gjithë teritorin e Republikës Kosovës. Ne dim, do më thonë që procesi fundit e regjistrimit ka ndodhë para 30 viteve, pra ndaj është një proces mjaft i rëndësishëm, ku kërkohet bashkëpunimi dhe pjesëmarrja e gjithë qytetarëve. Natyrisht se Komisionet Komunale të Regjistrimit bashkë me Komisionin Qendror të Regjistrimit do të angazhojnë personat, regjistrusit, të cilët do të vinë në për familjet tuaja, në shtëpit tuaja për ta bërë regjistrimin. Qa do thotë se ju s'keni nevojë të shkoni në ndonjë qendër, por ata vetë do të vinë për me bërë regjistrimin. Aktualisht janë tre pyetësorë të cilët do të plotësohen. Njërin pyetësori individual i ka 41 pyetje, ai për regjistrimin e familjeve i ka 17 dhe pastaj ka edhe pyetësor të tjerë për të regjistruar anëtarët tuaj të familjes të cilët nuk jetojnë në Kosovë në këto 12 muaj të fundit. Do të thotë se regjistrohen qytetarët të cilët kanë jetuar në Kosovë në këto 12 muaj të fundit. Nuk kishim dashur me fol më shumë, ndoshta edhe doktori ju shpjegon pak më shumë për ato se çka po ndodh në komunën e Pejës. Natyrisht ne kishim dashur me dëgju pyetjet e juja ose nëse keni edhe ndonjë vërejtje të cilat ne mandej do të mund t'i përcjellim. Zakonisht do të hanë ne mbajmë në një takim në Prishtinë ku mundohemi që gjitha shqetësimet që ai hasim në teren me i përcjell tek Komisioni Qendror për Regjistrim, e ata shpresojmë se mandej do t'i adresojnë këto çështje.